Nënkalimet që i ka bo, i ka bo për tendera, jo për të mirën e komunikacionit Ferizajt. Ma të pare, spitalit ri, supozohet që Agimi i ka pague votusit për mandatin e tretë. Agim Aliu, gabimqarë. Dhashtë Zoti, në zgjedhjet lokale, do të zgjedhim një kryetar ma të mirë, ma të mirë, ma të mirë. Kryetar ma të mirë. Po, qëre? Në rregull. Apo veç tre të këqija, tre gabime t'i thonë që ka po. Tre gabime të kryetarit Aliu. Agim Aliu, në mandatin e parë, shkoi në fshatin Prelez Serlive, i vnunën shipkat e hekrit, e rreth e një pjesë u tri një farë, një farë, një farë fushë aty, me marue një fabrikë. Edhe dolën qytetarët e kundërshtun. I hoqën ato e t'i kanë rreh policia. Na i kena pa përmes ekraneve televizive. Agim Aliu, gabimqar. Edhe, tha, ka me maru një fabrikë, italiani ka me maru, secila familje ka një punëtor ka me pas punësun. Ajo veç rrenë o konë se në emën tjetërkuj e ka bo atë fabrikë. Ma vonë, i ka shku qysh i ka shku puna, s'ka pas fitim, ja kanë shtije flakën asaj fabrike, e ka pague sigurimi, e kanë pagu paret e tua, paret e mia, qytetarit. I dyti gabim. I treti. I dyti. A i dyti. I dyti, kjo që ka maru fabrikën. Një maroj, tani e dyta që e kolli. Tani o shita e fabrikë, dorë mas dore, në rregull. Hale i dyti. I dyti, mandatin e dytë e nisi spitalin e ri, edhe u ndërpretën punët. Ma të pare, supozohet, ma të pare spitalit ri, supozohet që Agimi i ka pague votusit për mandatin e tretë. Ngë, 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 për mandatin e tretë, edhe i murr votat, 70, 65%. Gabimi i tretë, nënkalimet që i ka bo, i ka bo për tendera, jo për të mirën e komunikacionit Ferizajt. Une e kom publiku edhe apet do ta publikoj ngatërresën që bohet nënkalimet e Ferizajt. Qëto tre gabime i ka bo të mdhaja, të mdhaja, të mdhaja. Ato me video, me video, bota i ka pas çfarë ngatërrese, ka pas nënkalime. Çka mendon një qytetar ferizajas, a do ja fal këto gabime sipas teje me datën 12 tetor? A do t'ja fal? Çdo gabim? Do ta ndëshkoj. Do ta ndëshkoj, do ta ndëshkoj. Po tash qëre, është e keqja nëse shqiptari shitet me pare, pagun votën, ajo është është një akuzë e rëndë kjo. Vota. Apet po e them. Na i kemi pa përmes televizoreve, në pakete tu shkru PDK gjatë fushatës, tu i dhonë njerëzve, përmes televizioneve, shokët e tu. Ti jo, shokët e tu gazetarë na i kanë publikue. Domethonë, plus, qëre flitet o fol, që kanë me pare i kanë pague. Jo krejt, veç disa. Flitet, mirë, po, kur nuk kemi fakte? Jo, jo, fakte përmes televizionit kena po. PDK paketa tu ja dhonë njerëzit për vota. Kjo është ma shumë se vërtet. S'ka, mua nuk më intereson kush është kryetar, kush është kryeministër, kush është president, presidente. Vetëm le të punoj drejt. Mua më intereson kontributi shtetnor edhe edhe kombëtar. E mirë kjo, i nderum. Në rregull, me këtë e kuptuam që Ferizajasit do ta ndëshkojnë Agim Aliun me 12 tetor sipas teje. Po.